Jam me zotin Kaso. Mirëmbrëmja, mirëserdhe në review. Besoj jeni gati për të nisur procesin e numërimit votave, apo jo zotin Kaso? Përshëndetje, faleminderit për ftesën, po për pak minuta është përgatitur gjithçka në selin e Partisë Demokratike për të nisur procesin e numërimit, për sa i përket gjithë degëve të cilët ndodhen në jurisdiksionin territorial të Bashkisë Tiranë. Në këtë moment është duke dorëzuar kutia e fundit nga grupet e numërimit. Dhe me njëherë pas arritjes kutis fundit është parashikuar që të zënë vënd grupet e numërimit, janë përgatitur 6 grupe numërimi, si dhe kandidatët të cilët kanë sjell vëzhgust e tyre për çdo tavolin numërimi, do të akomodohen vëzhgusit për katës, dhe më pas në pranin edhe të medjave, do të filloj procesi pa ndërprerje i numërimit dhe nxjerrjes rezultatit, përsa i përket asaj që është edhe kurioziteti më i madh i procesit primareve në rang vendi, sigurisht për bashkinë më të madhe në vend, për bashkinë e Tiranës. Megjithatë, me që procesi për numërimin e Tiranës nuk ka nisur ende, a mund bëjmë një vlerësim për proceset në bashkitë e tjera? Si ka ecur? Ka pasur disa persona që janë tërhequr nga gara, pretendime për mënyrat se si janë ndërtuar listat e votimit e tjerë e tjerë. Keni një informacion të përgjithshëm? Ku ka qenë problemi më kryesor, më madhor? Sigurisht do të ketë një komunikim zyrtar nga Komisioni i Drejtimit dhe Organizimit të Operacioneve Elektorale, ashtu si kunder ka patur disa prononcime zyrtare gjatë kësaj dite, por në përgjithsi nga të dhënat e fundit që kanë bëritur pranë se listë Partisë Demokratike, vlerësojmë se procesi ka ecur përgjithsisht mirë në të gjitha degët ku zhvilluar. Konsiderohet i vlefshëm në të gjitha degët? Vogla, por kanë qenë të një karakteri teknik, nuk ne rezulton që të ketë patë pavlefshmëri procesin në ndonjë deg të caktuar, për shkak të probleme madhore që mund të kishin cënuar procesin ajsa të cënoje, le të themi, vërtetësi e rezultatit. Pa korrekësira ose problematikat vogla të karakteri teknik, që janë shfaqur mëngjesin e sotëm, sikundër thatë edhe ju, janë përpjekur gjatë ditës se të marrin drejtim dhe pjesa më e madhe e tyre kanë marrë zgjidhje dhe përgjithsisht procesi numërimi, me sa kemi dieni, ka filluar pothuajse në gjithë Shqipërinë pa problematika të veçanta, pra do të thotë që gjithçka është mbyllur mirë procesi i votimit. E qartë. Megjithatë, duke qenë se ky është një ushtrim i rëndësishëm për Partinë Demokratike, po pse jo në përgjithësi për mënyrën se si bëhen zgjedhjet në nivelin e partive në Shqipëri? Më thua dot si ka rezultuar pjesëmarrja e antarësisë dhe simpatizantëve sa i përket votuesve që kanë marrë pjesë në primare sot? Sa antarësi dhe sa simpatizant? Kemi një perceptim të përgjithshëm në mos një shifër konkrete? Atëre, le të themi që pjesëmarrja vërtitet shifra rekord, presim një pjesëmarrje prej rreth të paktën 60.000 antarë dhe simpatizantë të Partisë Demokratike që të kenë votuar deri në përfundim të procesit. Nuk kam shifra të sakta pasi janë duke mbritur dhe po përpunohen nga Komisioni Organizimit të Operacioneve Elektorale, por ka patur një përgjigje të mirë dhe të simpatizantëve, të cilët siç e that edhe ju, ky ushtrim shumë i rëndësishëm, ky ushtrim demokracie që zhvillohet për herë të parë në një parti politike në Shqipëri, është pritur mjaft mirë, jo vetëm nga antarësia e cila është mësuar shpeshherë të thirret në procese të tilla të ngjashme që të votojë, por edhe nga simpatizantët, të cilët sot masivisht pak të ndjekë të Tiranës që kanë vrejtur nga afër, janë përgjigjur mjaft mirë thirrjes së Partisë Demokratike, për të qenë jo vetëm antarësia e Partisë Demokratike, por dhe gjithë ata që mbështesin politikat e Partisë Demokratike dhe mbi gjitha që janë zgjedhësit e saj, që e mbështesin me votë në procesin e votimit, të kenë mundësinë të thonë fjalët e tyre për atë që ata mendojnë se është më i përshtatshëm për t'i përfaqësuar në garën zgjedhore që nuk duhet ta shpërqendrojmë kur fokusin, është në datën 14. E kuptoj, gjithsesi me përqindjen e pjesëmarrjes në zgjedhje, jemi të kënaqur dhe a kemi një shifër konkrete pa i ndarë në antar apo as simpatizant? Është një pjesëmarrje rekord në cilin edhe ushtrimet të tilla të ngjashme, siç ishte edhe referendumi i dhjetorit. Domethënë 60.000 janë sa përqindje? Le të themi rreth 60.000, tani nuk kam një shifër të saktë, por do të jetë kryetari i Komisionit të Drejtimit të Operacioneve Elektorale, e cila do t'i japi të dhënat sakta për sa i përket shifrave.
Ky është perceptimi, le të themi, nga informacionet që janë duke ardhur nga degët dhe janë ende në proces përpunim. Mirë, do të mundohemi në studio të bëjmë një llogari se sa përqind i takon 60.000 antar për afërsisht bashkë me simpatizantë që kanë votuar sot. Nuk po të marrim më shumë kohë, mbase do të kemi mundësi të rilidhemi sërish për të parë si do të eci procesi i numërimit për Tiranën. Sigurisht që gara e Tiranës është një garë e rëndësishme, ka disa kandidatë, të cilët do të kemi mundësi edhe t'i analizojmë brëmjen e sotme.